Kjo në fakt është e fortë si për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për çdo profesi diplomatike të Shtetit Bashkuar të Amerikës në botë kanë përshtypjen. Kjo është shumë interesante sepse Bill Barr është një figurë e çuditshme në një farë mënyrë, ai është vërtet që ishte krye prokuror. Por nga ana tjetër në ato muaj të fundit, bile mbas datës 6 janare këtej, ai nuk pati një afërsi me presidentin dhe në një farë mënyrë presidenti e tha kudo që e shiti krye prokurorin. Po, vërtet është. Dhe kishin një marrëdhënie shumë të tensionuar në fund. Dhe këto vite nuk është se ka qenë një nga njerëzit më të afërt. Madje presidenti është shprehur disa herë që ai që gabimet që ka bërë gjatë administratës së parë me emrimet e njerëzve që ka bërë të administratës, zyrtarëve të lartë, nuk do t'i përsërisë më, sepse ato kanë qenë emrime donatorësh, lobingjësh. Është vërtet. Pra tregon që ai vjen me një gjë të re gjithsesi. Tani thirrja që bën Bill Barr e para mund të shihet në dy, unë mendoj që shihet në dy mënyra. E para është një zyrtar republikan, sepse gjithsesi Bill Barr merret republikan, i cili dashi po i bashkohet trenit të fitores, sepse nuk do që të jetë larg trenit të fitores. Dhe e dyta dhe ka të tjerë si puna e tij. Dhe e dyta natyrisht që ai si ish prokuror ka një lloj përgjegjësie për situatën e krijuar me drejtësinë amerikane ku është përdorur drejtësia kundër kundërshtarit politik. Po quhet përsekutim politik. Sot në mediat ndërkombëtare prestigjioze fjala që lexoj ishte përsekutim politik, ja, pra artikuluar. Ja, arritëm ditës që të përdoret përsekutimi politik, që amerikanët kanë kohë që e përdorin vet, që quhet lawfare. Pra, përdorja e drejtësisë për kundërshtarin politik. Diçka që ne e kemi këtu, të zakonshme. Jo, e kemi të provuar në Shqipëri, si çfarë ndonjë. Të zakonshme, kupton? Kështu që për këtë arsye, natyrisht ai ka një lloj përgjegjësie sepse ka qenë në një detyrë të caktuar dhe ai e bën këtë thirrje dhe jam e sigurt do t'i bashkohen edhe emra të tjerë, sepse javën e tretë të nëntorit do të zhvillohet seanca gjyqësore, është lënë për të zhvilluar në mënyrë që të merrej vendimi përfundimtar për ekzekutimin e urdhrit arrestit, gjë që unë nuk mendoj që do të ndodhi. Pavarësisht gjithçka ndodh në atë Amerikë, ajo është një Amerikë polarizuar dhe gjithçka mund të ndodhë edhe pas kësaj. Dhe jam e sigurt që do rriten zërat drejt drejtësisë amerikane që të mos përdori drejtësinë për kundërshtarët politik. Ktu e lidh me pyetjen tuaj të parë, drejtuar Avenirit. Në lidhje me një lloj marrëveshje të heshtur që mund të jetë, mund të ekzistojë me presidentin Biden, për këtë çështje, për çështjen e djalit të tij apo afareve që kanë dalë për presidentin. Dgjoni, unë nuk mendoj që mund të arrihet deri aty sepse fundi fundit laptopi i Hunter Bidenit është aty patjetër. Dhe ka qenë një nga kauzat kryesore mbi të cilat është ngritur fushata e Donald Trumpit. Patjetër. Dhe kjo nuk mund të fshihet. Ajo çfarë mund të ndodhi për mua është ajo çfarë Trumpi ka premtuar dhe ka premtuar publikisht në fushat, një riorganizim të FBI-s. Riorganizim të Departamentit të Drejtësisë, riorganizim të CIA-t, riorganizim të shërbimit diplomatik dhe të shtetit dhe të Departamentit të Shtetit. Gjë e cila në fakt në 4 vitet e para 2016-2020 u duk sikur tranzicioni i pushtetit. Po pikrisht. Të Trumpit zgjati 4 vite sa ishte mandati. Interesante është dhe unë do t'ju sugjeroja që ta ndiqni me kujdes, por para një javë ka pasur një intervistë të shkëlqyer të Robert Kennedy-t. Po. Njërit prej demokratëve që u bashkua fushatës së Trumpit, që besoj se do të jetë sekretari i shtetit për shëndetësinë. Po, absolutisht, sepse ai është premtuar dhe ai për këtë, ai lobon për një Amerikë më të shëndetshme. Po, patjetër. Dhe është personalitet, është person shumë interesant. Dhe po shumë popullor. Dhe shumë popullor në të njëjtën kohë. Dhe ai pikrisht përshkruante faktin se çfarë i ka thënë presidenti Trump në lidhje me administratën e parë, madje dhe me emra, madje ishin përmendur dhe emra sekretarësh, duke përfshirë këtu edhe Mike Pompeo në të tjerë të tjerë dhe Tillerson e të tjerë. Dhe Robert Kennedy thot në këtë intervist pikrisht që gjëja e parë që do të bëjë administrata e re, në momentin që do të vijë, do të jetë reformimi i institucioneve ligjzbatuese para. Reformimi i FBI-s dhe i CIA-t, reformimi i Departamentit të Drejtësisë, reformimi i Departamentit të Shtetit. Dhe kjo e gjitha sepse është e vërtetë ajo që tha zoti Nevrus dhe unë respektoj jashtëzakonisht shumë mënyrën se si foli zotria nga Detroit. Por në nivelin e Washingtonit, natyrisht ndikimi i Deep State-it është ndryshe nga niveli lokal. Patjetër, administratës lokale. Kjo qeverisja e fshet, më falni, shteti i fshehur, që është Deep State-i, është një, do me thënë, ai ka quar tentakulet në të gjitha departamentet në Washington. Dhe për këtë arsye, janë të detyruar si Trumpi dhe të tjerët që me njëherë të meren me këtë çështje. Dhe kini parasysh që transition team ka 2 vjet që punon.
A e dini ju që emrat janë gati? Po, e tha Donald Trump, edhe në fjallën e ti, po, ai edhe në konferencën e parë për shtypë kur votoj, dhe këtë tjetra është prej për tranzicionin, jam super gati. Po, është gati për këtë. Një nga mësimet e nxënë nga mandati i parë. Nga mandati i parë, është pikrisht, një nga mësimet e nxënë, është pikrisht tranzicioni. Në mandatin e parë, Donald Trump erdhi si një biznesmen i fuqishëm, që u fut në politikë, mbas show të Apprentice, The Apprentice. Pa tjetër, dhe me një herë në politikën transakcionale. Po, pa tjetër, pa tjetër. Nuk ishte asnjë lloj eksperiencë në drejtimin e një administrate, dhe njerëzit që e rrethonin ishin të pasprovuar gjithashtu, sepse ne e pamë që muaj